peticionave, i cili do të hape dhe rrugë për shkarkimin e kryetarëve shqiptar në katër komunat në veri të Kosovës, është proces legjitim, korrekt i përcaktuar nga institucionet e Kosovës. Ky është proces legjitim, korrekt është i përcaktuar prej institucioneve kosovare, sigur se që është prej anës së Ministrisë së Pushtetit Lokal, dhe unë jam në fund i bindur se procedurat të cilat i përcaktojmë ne se institucion ose vetë institucionet që kanë të drejtën me kreditin e dokumenteve. Kemi pasur të drejtë prej fillimit që duhet një zgjidhje sistematike, jo propozime që kemi pasur me improvizime, ka theksuar Rashiqi.